Zbulohet misteri i zjarrit që përfshiu ndërtesën 24-katë që javën e kaluar në kryeqytetin britanik Londër. Policia sqaroi se zjarri ra në një frigorifer në pjesën e ngrirjes dhe u përhap me shpejtësi duke shkaktuar vdekjen e 79 personave dhe plagosjen e shumë të tjerëve. Po kështu policia arriti në përfundimin se materialet e përdorura për izolimin e godinës nuk ishin rezistente ndaj zjarrit. Autoritetet nuk përjashtojnë edhe ngritjen e akuzave për vrasje, ndonëse zjarri nuk ka qenë i qëllimshëm. Pavarësisht shifrës së deklaruar të viktimave, ekziston frika se mund të ketë edhe persona të tjerë, për të cilët nuk ka informacione. Pas ngjarjes së rënd, po kryen kontrole në ndërtesat e larta dhe ka rezultuar se në të paktën 600 kulla në të gjithë Britaninë është përdorur materiali ngjashëm me ato të kullës Grenfell, që e bën të lartë rrezikun e rënjes së zjarreve.